الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نبدأ بإذن الله تعالى بدراسة متن مختصر يسمى متن الأصول الثلاثة. نأمن إن الله عز وجل لابدي يتقن الله فاتر شبتي متون بدرقواتي محمد صلى الله عليه وسلم دو تعفلوي مالينا الله تشبيقي من تري باريمة. قبل أن نبدأ بشرح هذا المتن نسأل عن أسئلة خمسة. Para se t'jafillojmë shpjegimin e këtij teksti, do t'i bëjmë 5 pyetje. لماذا ندرس التوحيد؟ Pse e mësojmë tauhidin, njohshmërinë e Allahut? لو سألنا سائل وقال لماذا ندرس التوحيد؟ Nëse do t'na pyete ndonjë pyet, pse e mësojmë ne tauhidin? لأن حق الله العبيد. Do t'i përgjigjeshmë, nga se ajo është e drejta e Allahut mbi robërit e tij. لا يقبل الله سبحانه وتعالى أي عمل إلا بالتوحيد. E dyta, Allah nuk e pranon asnjë vepër përveç me tauhid. La yadkhulul janna illa muwahhid. Nuk hyn në xhenet përveç njësuesi. Istiqrar al-amn. Njeriu përmes tauhidit arrin sigurinë dhe paqen. Takthir al-hasanat. Pastra shumimi i të mirave dhe veprave të hajrit. Takfir as-sayiat. Mbulimi i të këqijave dhe të mëtave. Khuliqna linuwahhid Allah subhanahu wa ta'ala. Jemi krijuar pikërisht për këtë çështje. Da'wat al-anbiya wa rusul alayhim as-salatu was-salam wa tba'a min ba'dihim. Kjo ishte thirrja e gjithë profetëve dhe të dërguarve. Nahnu bihaja lit-tauhid akthar min hajatina lit-ta'am wash-sharab. Ne jemi më të nevojshëm për tauhid sesa për ushqimin tonë dhe për pijen tonë. Thumma qad yas'al sa'il ay wahid minna yaqul hal anta muwahhid? Pastaj sesili prej nesh mund ta pyet njëri tjetrin, a jemi ne vërtet njësues? Taqul na'am ana muwahhid. ثم هو ان يم واحد ان يم نسوا يقول ما هو التوحيد الذي اوجب الله عليك والذي تدعيه pastaj mund të themi çfarë është ai tauhidi që Allah ma ka obliguar dhe që ne po e pretendojmë atë. Fa idha arafa at-tauhid wa arafa at-tauhid billadhi jaa bihi an-nabi alayhi as-salatu was-salam hadha ma'na annahu muwahhid. Nëse e njeh tauhidin dhe e shpreh terminologjin ashtu si që ka orën me të i dërguari sallallahu alaihi wasallam, atëherë kjo nuk kupton që ai realisht është Jesus. Wa idha lam ya'rif at-tauhid wa qala la adri ma huwa at-tauhid, hadha ma'na annahu kadhib fi qawli annahu muwahhid. Nëse nuk din me shpjegu tauhidin se çfarë është tauhidi, atëherë ai vetëm kjo është vetëm pretendim dhe ai nuk është i vërtetë në thënien e tij. Naam, wa kadhalik nas'alu hal anta mushrik? Kurse nëse e pyesëm, a jeti i lojtar që i bën shirk Allahut? Ja qul a'udhu billah, ana lastu mushrik, ana muwahhid. Ai jesusi do të thotë, unë asesi nuk jam i lojtar, unë adhuroj vetëm Allahun. Tayyib, ma huwa ash-shirk hadha alladhi harrama Allah alayk a'zam min tahrim kull muharram? Hal ta'rifu? Pastaj e pyesëm, çfarë është shirku, i cili e ka ndaluar Allahu më shumë se çdo gjë, a e njeh ti atë? Idha kan la ya'rif ash-shirk, naqul la'allaka waqi'a fi ash-shirk al-akbar wa anta la tadri. Nëse ai nuk din ta jap përgjigjen, i thejmë ndoshta ti ke rënë në shirk duke mos e ditë fare, nga se nuk po e din çfarë është shirku. Fa at-tauhid awjaba al-wajibat wa aham 'ilm min al-'ulum, la bud yabda bihi al-insan. Tauhidi është obligimi më i madh dhe është gjë më e rëndësishme që patjetër njeriu do t'ia fillojë me të fillimisht. Wallahu a'lam. Allahu e din më së miri.